Rama është kryeministri më hajdut, më arrogant dhe më mashtrues në historinë e Shqipërisë. Ka deklaruar kështu kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha. Ai është ndalur në Lezhë këtë fundjavë për të takuar me strukturat e kësaj partie në aksionin që ka nisur kësaj vere për riorganizimin e partisë. Në komunikim me demokratët e Lezhës, Basha cilësoi skandal vendimin e gjykatës së Durrësit për konfirmimin e kandidatës socialiste në krye të bashkisë dhe po aq skandal edhe koncesionin e rrugës Milot Baldren. Ai tha se gjykata e Durrësit me kërkesën e dyshes Rama Dako ndryshoi në mënyrë të paprecedent vendimin e saj të mëparshëm për pavlefshmërinë e mandatit të prodhuar nga 30 qershori. Basha përsëriti akuzën për kapjen e drejtësisë nga kryeministri, duke theksuar se drejtësia është rastësisht e privatizuar nga Edi Rama. Për koncesionin Milot Baldren, Basha tha, nëse shqiptarët janë pa punë, është sepse ekonominë, parat dhe mundësitë ekonomike i kanë marrë oligarkët e klientët e Ramës. Nëse shqiptarët nuk kanë shpresas, sepse shpresat e tyre i ka vrar Rama me oligarkët hajdut, siç po bën edhe këtu në Lezhë me kusarin Milot Baldren. Lideri i opozitës përsëriti kushtet dhe rrugët e zgjidhjes së krizës sipas tij. Një qeveri tranzitore pa Edi Ramën, çuar janë para drejtësisë të gjithë politikanëve dhe kriminalëve, të faktuar para të gjithë botës si hajdutë të zgjedhjeve dhe zgjedhje të parakoshme.